Shiveni këtë pamje. Shiveni pamjeve për vëmendje. Aq e bukur sa është kjo pamje, aq e trisht është në njëkohësisht. Shikoni lumin. Këtu, po të pyesni banorët se si ka qenë kjo para, le të themi, vjet, 15 vitesh, 20 vitesh, sa mund të themi? 5 vitesh, para 5 vitesh. Këtu mund hyje me edhe të zinte lumi, ndërkohë që kaloje, shikoni çfarë është këtu, shkretë të tjerë. Pra, ajo çfarë duhet kuptojmë është që kjo është një zonë jashtëzakonisht e pasur ujore. E gjithë kjo zonë është një zonë jashtëzakonisht e pasur ujore, e cila është zhvatur nga hidrocentralet e shumta që janë bërë me vjetra hidrocentrale në gjithë të zonë, dhe ndërkohë çfarë ndodh? Lumi, shkretë të tjerë, fshatrat këtu me zor gjejnë ujë për të pirë. Imagjino, thjesht ujë për të pirë dhe me zor gjejnë. Është thjesht e trisht se ku shkon, pra le të themi babëzia njerëzore, ose për ta zbukuruar keq menaxhimi njerëzor, sepse të gjitha resurset janë këtu, po njerëzit vuajnë lumi, shikone atë që e ka bërë natyra prej të rjedhë lirë prej miliona vitesh, shikone që fa do. Ne në një vit e zhvatim komplet.